Tashe, një kohë të gjatë është parkuar kjo vetur në lagjën Qafa. Si pas banoreve, kjo makinë mund të konsiderohet e braktisur me që këtu është tashe 6 vite. Një e tillë gjendet edhe në lagjën Dodona. Tjetra në bregun e Djelit. Se kush janë pronarët, banorët nuk e din, por të sigurt janë që po u bllokon hyrjen para ndërtesës kolektive. Hiç më mirë gjendja nuk është as në Muharrem Feza, në lagjën Mati 1. Edhe këtu ka makinë të parkuar për një kohë të gjatë. Nga komuna e Prishtinës thonë se kanë filluar largimin e tyre prej vitit të kaluar. Bazuar edhe në ankesat që i morëm për qytetarëve, ne në vazhdimisht do të thonë bëjmë largime të këtyre automjeteve në bashkëpunim me policinë. Para një kohë kemi pas një aksion të përbashkët me policinë, ku kemi skanu gjithë qytetin dhe diku në rreth 200 automjete të tilla janë larguar në lagje të ndryshme të qytetit. Në një pjesë të qytetit këtë ditë kemi bërë largimin e atyre automjeteve të cilat kanë qenë në sipërfaqe të gjelbëruara dhe të njëjtën e kemi kthy në një park aty për qytetare. Plan komuna e Prishtinës ka përsëri të largoj këto dhe të liroj hapësirat publike. Këtë numrin e madh të tyreve që kemi largu, kemi mund të kemi në plazhe të ndryshme automjete të tilla, mirë po do ta bëjmë skanimin dhe do të besoj që do t'ju njoftojmë edhe zyrtarisht se për numrin e tyre që janë largu, që i kanë largu vetë pronart mas procedurës që bëhet nga ana e inspeksionit dhe policisë, planifikojmë për largim dhe skanim gjithë qytetit, mirë po në ditët në vazhdim do të mirëmi edhe me këtë temë dhe do të largojmë gjithë këto automjete. Aksionet për largimin e tyre do të merren nga inspektorët e komunës bashkë me policinë e Kosovës. Derisa në vitin 2019, nga komuna e Prishtinës patën deklaruar se janë 1500 vetura që nuk përdoren dhe kanë zënë hapësirat publike.